Ke para asnjë që e karikon? Kanë ardhur dhe kanë ikur. Sa mund të ketë afërsisht që janë instaluar? Kanë goxhan. Po nuk punojnë atë sa për pallatin andejtë ai të dini. Këto karikuese këtu janë të lidhur me këto lulet që janë bëranës. Jo të po të s'ke parë në një që karikon? Mos vallë janë instalacione, thjesht për bukuri. Tjene, këto karikueset elektrik tua punojnë? Asnjë makinë s'ke parë që karikohet? Jo, edhe sa rrisa. E provunës? Jo. Jo me 100% s'ka pasi makina nuk punon. Provoj vetë hiqet dhe Provën nëse punojnë apo jo e pas kanë bërë shumë të tjerë para nesh, e siç duket nuk kanë nxjerrë gjë në dritë. Ndaj do të ishte mirë të pyesim institucionet përkatëse. Ndoshta na iluminojnë. Lidhur me instalimin dhe funksionin e këtyre luleve inteligjente, Bashkia e Tirana njoftoi se kërkesa i ka shkuar për kompetencë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë si institucioni përgjegjës. Dhe kjo e fundit, sikur të mos ishte institucioni përgjegjës, deklaron se nuk ka informacion për numrin e luleve smart të instaluara në kryeqytet, por se ka informacion vetëm për 2 smart flower të vendosura në bulevardin Bajram Curri, në aksin nga Ura e Selitës deri në shkollën Vasil Shanto, për të cilat pretendon se janë funksionale. Këto karikuese këtu asnjë makinë s'ke parë që karikohet? Në përgjigjen e saj, Agjencia për Eficiencën e Energjisë deklaron se një smart flower e prokuruar në vitin 2021 ka kushtuar rreth 36 milion lekë të vjetra, me kursin e atëhershëm të këmbimit do të përllogaritë rreth $35.000, plot $10.000 më shumë se sa çmimi mesatar i një lule smart. Nga ana tjetër, për të mos harruar Bashkinë e Tiranës, në përgjigjen që kjo e fundit ka marrë nga Drejtoria e Përgjithshme e Planifikimit dhe Zhvillimit të Territorit, bëhet me dije se në asnjë rast nuk janë depozituar kërkesa për kryer punimesh në sistemin elektronik të lejeve dhe përrjedhoi nuk ka patur pranime për punime instalimit të strukturave në fjalë, që do të thotë se këto pemë lule inteligjente jo vetëm që nuk punojnë, por dhe janë pa leje.